Si që ju paralemruam, sot do të bisedojmë për pranin e manganit në lichenin e badocit, e po ashtu edhe do të flasim edhe për qështjet të tjera që kanë të bëjnë me ujnë dhe resurset ujore në Kosovë, dhe në studia jam me Burbuqe Nushiljativin, koordinatore në qendrën e monitorimit të ujtë në Institutin Komtar të Shëndetsis Publiket të Kosovës. Shëndetja mi së ardhët. Ishtë e gjitha. Atër, uh, ka disa javë që ujë nga liqeni badocit nuk është duke u përdorur për pije. Pse dhe a mund të na është se një sesi procesi i vlerësimit? Uh, mangani është fenomeni i mangani, ma mirë me thonë, është një fenomen natyror që pëndodhë që sa vjetë në liqeni në badocit. Uh -huh. uh, vjetë edhe si vjetë kemi pas të loshe pak ma shumë, si rezultati një i ndrimeve klimatike, e, se nuk, unë shumë shpeshe potencoj në diskutime, kur flasim për mangan, thëmë dhe termokosi e që me pesma e të torë fillan sezona dimnore. Shohim qëfar klima ka, qëfar ndrime klimatike, dhe këto ndrime, këto temperaturat larta në muin të torë, në ndorë, nuk e lejojnë me kry, mu kry Mu kry procesi normal, natyror, i qarkullimit ujt në trupin e lishanit. Me këtë rast, e, mangani, dy valend, rritët, dheri sa so 4 valendi bjen poshtë në fund. Dhe ajtë dyshë dy valendëshe, tretet me ojë dhe vjen dheri në rubineta tona. Njërë dhe kjo është fenomen i vjeshtës? A, fenomen po. Një? Ndrimi sez sezonale, zakonisht vjesht në dimen, apo në pranë në verë, -ver, po kryesisht ndodh në vjesht dimën. Po, dhe qëka ka këton pra këtë pranit të manganit? Nuk është, mangani është që aty, nuk shtohet mangani, mirë po vetëm, shë që një, liqani gjatë verës shtëzohet, dhe mungese oksigenit në thëllësit më në thëllësit më dha, në thëllësit më dha, merë molekulat, merë atomet të manganit dhe pri 4 valenshit, që është në formë të grincave mangani, i cili nëse si tilë mund të nalit, mund të ndalit në filtra, shëndrojët në 2 valensh që është i tretëshëm. Dhe në këtë mënyra i kalonë dhe fazat e tretimit edhe vjen dhe i të rubineta. Do të tëtë, mos oksigenimi, mos oksigenimi, se si kur të kishtë qenë koha me eftaft, shi, erna. Temperaturat e olta ndodhë qarkullimi i ujit në trupin e liqenit dhe andejo është dhe pasurimi më oksigen. I mm -hmm. manganit, do më thoni shëndrimit prej 2 valend në 4 valend. Së përdi që shme spjegu ma, ma thjesht. Po, po. Uh, ka të bëjmë me proceset kimike? Nat uh, proceset natyrore, proceset oksidoreduktive. Po, mirë. Dhe si duhet, si duhet vepruar në mënyrë që shifrat e pranisë së manganit të ullën? Uh, Ki drejtë përësishtë kërë e para shtroni këtë pytje, se liqajtë cil, të cilët janë të dedikum për shfridzim si resursi u itpishëm, duhet me pas infrastrukturën e vetë, apo teknikisht të realizushme, që me mënyrë që me mujtë me ndru pikën e thithjes nga liqenit këte, badovëci nuk e ka. Për pas, do më thonë, për pas ndrimeve klimatike që janë, për me dasht me ndru nivelin e marjes mostrës, është dasht me qenë infrastrukturë. Këto në badovës nuk e egziston kjo mundësi, do thonë është mungjes infrastrukturës, ta shë badovës miret vetëm në një nivel, vere dimen miret në 18 metra thëllësipri si përfaqës. Edhe s'mundem, s'mundem, nuk mundën me levizion apo atat kompanis, nuk mundën me leviz sa i përket thithje yes, së deri sa so në qatë nivel, koncentrimi manganit është shumë e matë, përshka këtë shtrezzimit të liqenit, si kur të kishtë e qenë mundësia me shku në dhëtë metra nërsi përfaqe, aty është manganit 005 dhe të të i plesën standardet të varapame edhe si u i, i patrejtum. Nuk e pasur parasysh që është një problem që po për përsëritet, oh. pra një mangani, si do mos në që paku dy vitet e fundit, uh, është do shta edhe ndërlamet kryesore me të cilat edhe ne merem i dhe raportojmë. Uh, Dëshirojt ju pyes, po ashtu përveç ndryshimeve klimatike që po për përmeni, cilët mund të janë edhe faktorët të tjerë që mund të ndikojnë në këtë? Po, oh. Uh, Gjithmonë egzistojnë faktor të... Uh, Gjithmonë egzistojnë edhe rezik shmëri tjera, ndotje, qoftë industriale, qoftë strukturë geologike tokës, qoftë uh, qoftë mësë respektimi i zonave, i mundësit... Gjdo kontaminant potencial që është rrëth resursit u jorë, mund të, mund të rrisin vlerën e mangonit. Mm -hmm. Mirë po, të kjo rast, tani për tani është i vetëmi mbadovës është mundësia jo e levizjes pikës të thithëse. Mm -hmm. Mirë, edhe cilat cil, uh, shtot, cilat janë ndryshimet klimatike që kanë ndodhur në periudën e fundit të cilat pëndikojnë që kjo problem të përcaritë dhe të zgjas ka të shumë, përshka këse në fund të fundit uh, përdalim nga liqene tjera në Kosovë Kosovës edhe në përvendet të tjera liqeni i badovcit është, aj, është uh, që shfrydzo uj nga këllë që janë shfrydzot për pije. Po, që ka... në fillim, Badovci nuk ka qenë i po. didikum, kër është ndërtu penda endaj badovësit, ka qenë i didikum për ujitje, po. dhe nuk ka qenë i destinum për shfrydzim për uj si uj pishëm. Po. Ma vonë, me, me rritjen e kërkesis për, për uj e pishëm, edhe problematik, po mëndaj munges të uj pishëm, është, është ndërtu fabrika dhe është shëndru në e, resursi cili, për cilit miret ujë dhe trajtotët dhe servotë qytetarëve si ujë pishëm. Uh -huh. Mirë po, të kuptohem se për posa sojë, për posa sojë badovëci e dirni që është në, në strukturë geologjike, qështë si në tereni, në teren minerarë, është i rrëthunë prej minirave, rruga kalon për rrëth, pompa benzinit në kry, në kry atje, në kry të edhe shujtëzimi ti prej, prej, prej individve, prej njerëzve, dhe mundësia jo vetëm, vetëm për mangan, jo vetëm për mangan, po për gjithë do në tjetër o shumë e madhe, shumë e madhe. E, në përgjithësi resurset tonë në Kosovë nuk kanë kan sigurit mjaftushme sa i përket prevenimit nga ndotë si potencial. Dhe të thotë, me legjë, me regulore, janë të caktume zënimi i resurseve, mirë për nuk është të zbatu që atë shumë, vetë për faktit se vetëm një shqyqim në resurset tonë e ujore, shojmë sa biturina ka për rrëth, sa kesh të ka për rrëth, sa shrujtëzohën pa pik, pa pik kujdesi, thëmë kushtimisht, pa pik kujdesi, kujdesi, do të thotë, respektimi i, i mbrojtë, ose respektimi i këtën ujrave, me, me e, ndrejtim të, të mos ndotjes, edhe mos kështë trajtimit, për në reflektohet në cisi, për gjithësi. Po, uh, vetëm, ky problem i pranisë o manganit, pra duke e bërë ujnë, po, mangan ka pra në, për, në Po, gjithka ka në mangan, edhe në batlav ka mangan, po, edhe në tokë, edhe në ajtë. Po, pikirë që të kjo, po. uh, për përshambull, pse një problem i tilë nuk shfaqet në batlav, apo shfaqet por nuk, por zgjidhët shpejt, apo si është e mundu, përshambull, që në batlav nuk kemi, e në badocë, Po kemi këtë problem. A, mangan ka gjithë në naturë, edhe në tokë, edhe në shqeme, edhe në ajrë, edhe në ujë, edhe gjithka. ka. Në ujra si përfaqësore, ju thash, se është fenomen natyror i cili ndodh në ndrimet sezonali, edhe në batlavë ndodhë, edhe në ujmanë edhe në radoneqë, edhe gjithë ku në, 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 në ujra si përfaqësore. Ndodhë gjithë ka mirë, po ju thash, e potencova ma herë, se të gjitha këto liqej, të cilat shvijzohen si resurse të ujtë pishëm, e kanë infrastrukturën apo objektet mm -hmm. penda edhe vepra e marjes e ashtu qujtur. Vepra e marjes, në disa për i liqenëve i ka 5 nivellet thithjes, në tjetërin i ka 4 ose në 3, që do të thot që mendrimet sezonale ndronë edhe koncentrimi i ndotjeve ose ose ma mirë, me thonë, me thonë ndryshe, pasërtia ujit është në nivele ma, Në nivellet në ndryshme është ndryshme. Nëse pezojmë, e marrin ujën për nivellit pëst, 30 metra thëllësi. Ndotët ajo, jo, se ka koncentrime matë nalë të kemikatëve, si do që tjetë, si rezultat i ndrimeve klimatike, apo, më se bjerë zotë nëj, nëj aksidentu se dishka e në gjajshme, kërë në është vepra marse atëre, hypë më naltë, edhe merë ujim për i niveleve matë në alta kushtu uj pasër. Për shkakt shtrezimit, e, lajerat kryon shtresat në, rë, në trupin e liqenit dhe vepra e marjes të lejon që me ndru pike në thithjes. Dhe të të kur thëm pika në thithjes është gypi që futët uje dhe që në ujin fabrik. E, me që për shpjegoni ka që konkretisht tërë këtë proces, uh, shrydzë rastin që e një këtu në uh, Pra, në, dhe po hamenësaj. Oh. Nëse, pra, ki parasysh se në cili nivel mere dhe oh. ku është mangani më i koncentruar oh. dhe ku oh. jo, për shambull në stinën e verës, kur nivelli bije, a ndryshon edhe prania mangani të pastaj në nivellit të themi sepse nuk është aqim bushur liqeni jo. dhe pastaj kemi më pak gjatë verës të zëmë në gusht. Mm -hmm. Edhe pas taj nivelli si shkona, prapi njëjta vazhdo në poshtë, apo si? Jo, uh, shi që uh, gjatë verës, gjatë verës për shkak temperaturave të në alta, liqeni është qetë. Mm -hmm. Liqeni është qetë dhe kryon që ato shtres, shtrezimi mm -hmm. i liqenit. Dhe nuk ka turbulenca, nuk ka qarkullim të ujit, mm -hmm. nuk ka qarkullim si fenomen atyrore. Liqeni që ashtu gjallnon në Kohen kur fillojn mundru stint, mm -hmm. kur fillojn mundru stint, fillon mu me qarkulu qaj oj, edhe gjatë qarkulimit ngopet me oksigen. Mm -hmm. ngopet me oksigen edhe indran valencat e mangan, man, jo veç manganit, po gjitha komponenteve që në mrenda. Verës, edhe se që bjen nivelli, nuk luën rol se nuk ka rrëmim, nuk ka lëvishmëri. Uj është i qetë. Mm -hmm mirë. Kër i përmendet edhe resurse tjera, dëshiroj pra të të, të ruajtja e resurse ujore që i përmendet edhe mbeturinat. Pra, të fokusohemi pak edhe të kjo. Që ka mund të bëjnë qytetarët që përveç të mos hudhin mbeturina, uh. që resurset ujore nëse nuk shfrydzohen së paku të ruhen. Po, qani, e shqyqani, po për drejtojë mas pari se është e tha një famoze jam njëri jam doqë. Oh. Ne jemi përgjesi, për, për këtë po që për në rëthonë këtu, po njerëz janë edhe ata që japin, që marrin vendimarje. Që mirën vendime, po. Për mu rrujt një resurs, duhet me hi në plan e zhvillimore. Je përmenda e, zbatimin e zonave mbrojtëse në letër gjitha janë shumë bukur të shkru me, po nuk, nuk ka respektim. Gjatë përgjatë badovësit është rruga magistrale, uh -huh. ku qarpullimi automjetëve është, më thëmë enorm, është shumë i madhë. Dhe dini se automjetët tona përzojmë, shfrydzojnë të njënë Kosovë, thuhet se marrin karburant pa, pa pjumë që zdi kush mundet ato me vërtetu, ose kush e vërteton ato, edhe veç mundin e me imaginu sa ndotja, sa ndotja bëhet në atë vend, gjatë qarkullimit të në, dhe se prej ajrit, ajrit bjen lisha lishe, njena prej elementeve. Tjetra është, tjetra është konkretisht pompa e benzinit në krytë lishenit atje. Njerës që e pak Kurfar kapak, kurfar përgjecije që shfrydzojnë bërgjët të lëqenit, nuk po thamë mos me dalë në lëqenit, më brekë të lëqenit, me zonë peshko, se me peshku, se thjeshtë, mu fresku, mirë po, mirë po, e, ose ma mirë thëmë, për me rrujt një resursë, ojo është kulturë, kulturë njërzore. Për shfrydzoj që të moment të thëmë, Persian të kur flasim për, për ujën dhe resursit e veta ujore, ujën e qojnë pjedestal, resursit i qojnë pjedestal, ljumejt. Thët, postjerasht, ata as nuk pështyjnë, as nuk urinojnë, as nuk hudhin beturina, as absolut kur gjo nuk hudhin noj, bile bile dhe të hujt nuk i lojnë me, me botë dishka tjilë. Këtu të na dishka nuk po vrejhen ato sende, nuk po vrehen aj nivelli kulturës për mbrojtje të resurse ujore, kur për faktit se për kretë ujë të mbot, vetë ma pak se një është ujë i cili mund të, të shrujzohë si ujë i pishë. Jo vetëm Kosovë, gjithë kumë botë ujë është problem global. Mm. Gjithë kumë botë është ujë problem global. E po sa që rishtë ne, kur e dim gjithë se Kosova nuk ka shumë e pasur me ujë, edhe shrujzushmëria e këti ujë është jo, jo mirë e programu me të thamë kushtimisht. Mirë, mm -hmm. a... Uh, me një fjallë tjera, nëse vazhdojmë që shtu, do të kemi pasoja në bazdo vjetëve. Do, do të po, ndjejmë pasojat. Um, Përveç, pra, um, ndotjes për mesë mbeturinave, um, ka shumë raste, për shambull, kur edhe përmendet që nuk respektohet distanca për të ndortuar, apo qëfar do um, intervenimi tjetër nga njeriu në natyrë që bëhet afër resurseve ujore dhe të cilat jo domosdo pasojat mund të shihen më një her, por ndoshta ato mund të shihen më vonë. Si e shihni në Kosovë këtë gjendje? Unë të them ku sonte në po akcenti kryesor ka në zonimin e këtyre rresurseve, zona të mbrojtëse, ndërtimin e zonave mbrojtëse për për rreth rresursit. Në zonën e parë në letër që shkruan, në regulore, 10 metra për rreth minimum, është 10 metra për rrëf resursit ujor, kur thëmë resursi ujor, e paramendoj lichanin, dhe për rreth lichanit, 10 metra për rreth, nuk gudzon asni, ama asni aktivitet, as një rzor, as animal, as shtazor. Mas ne, kjo është zona rizik shmërisëlar. Zonën e dytë sanitare nuk u dzërë me pas asë një aktivitet tjetër, e posa qërështë, posa qërështë ndotje kimike. Mm -hmm. Zonën e tretër, zona ujmë ledhëse, që jo vetëm resursin e mbron, ma zonës dyjtë, se zona dytë fillon prej kufiri zonës parë në 200 metra lërkësi, ose ose përcaktojët në bastu thimit pikës ujit sa kalën në përtok, dhe sa vjenë liqe. Zona 3 fillon prej kufinit zonës 2, edhe e përmledhë komplet, ujm, komplet zonën ujmledhëse. Kretë ato proskat e vogla që e furnizojnë liqanin, duhet me qenë edhe ato jonë në zonën e tretë. Kështu që, kur flasim për një resursu jorë, mm. është ësht e, e pa kuptimt nëse mendojmë me ndërtu di shka, ose u në të e përmendë pompën e benzinit, posa qërështë ndotja kimike është shumë e rëzikshme. Ndotje kimike nuk është dhe industrija e rëndë, ndotje kimike është gjdo, gjdo, gjdo materje që ka kemikate në rënda. Edhe ujrat, ujrat e zeza për shpijave tona ka ndotje kimike. Mm -hmm. Mirë, e në këto a hynë edhe për shambullë në gjatë stinës së verës, kur uh, banorët e Kosovës shkojnë për piknik, pranë lichenëve akumuluce, si që janë dhe Vatlava? Po, edhe kjo është ndalume, nuj në pishëm është ndalume, nuj në pishëm është ndalume, mm -hmm. e po sa që është të ndalume shrujtzimi i barkave në për ljume, në për licej. Mm -hmm. Barkave, mund të shfryzohet barka me vela, me ljopata, kurse si me karburant, kurse si me karburant. Unë edhe në fillim e thashe nuk, nuk është ndalume me shku piknik me bu ofër liqanit po duhet me pas kulturë, që si kur shkon në piknik, mësë me ndot ujen, edhe krejta më më po. të mbeturina me marrë me veti, mësë me lënë me shku nëjtë. Që ajo është kej e tërpojën të asaj. Dëshiroj të flasë edhe për një qështje tjetër. Po flasim prapër, për sistemin e furnizimit të banorve me ujë po. që bëhet përmes mes sistemit të temi të regulluar shtetëror, qëndror, për mes akumuluse dhe kështut. Por, a, ka pashtu shumë të themi janë visri? të cilat përdorin edhe ujin jo nga sistemet e liçeneve akumuluese, por nga puset që i kanë afër, jetoj në zona të, -të themi ku ka puse, ku ka ujë. ë uh, sa i për sigurisë përdorimit të tyre, çka mund të na thoni më tepër, çka duhet pasur kujdes, a janë të pishëm atë, aje, pra, a ai pra është i pishëm uji direkt nga pusi apo duhet një trajtim të vlohet apo si? Okej. Okay. ë uh, Nuk isha fillu ndryshe, uh, tash, që to vitet e fundit, po më dhe mas luftës dhe deri më nësat, kemi arrit, po më dhe sektori u e të më përgjithsi, ka arrit që diko shifrën prafërsesht 90% të qytetarëve tonë, komplet në Kosovë. Mm. E tash si pas nëse logarisim cenzusin e fundit, atër e delë ma tepër, uh, diku 90% të qytetarëve kanë qasje në sistemet qëndrore të i fornisimi. Mm. Pjesat jetër, shfridzon ujin për pije, uh, punaret e veta individuale, rë, më dhej, burimet, uh, sistemi të vogljat e cilat nuk janë të menagjushme, apo nuk kanë asë një kontrol. Uh, nga aspekti shëndetit publik, përsa me njëherë, uh, nga aspekti në në aspektin shëndetit publik, problemi i smutëshmërit, ujit, vjen nga kjo pjesë nga kjo pjesë. Pjesa e cila, po më dojë banorët, ose kryesisht qytetarët, të cilët nuk kanë kyqe në sistemi qëndrore të i furnizimit. Pse? Për atë arsuj se bunare tona, bunare në Kosovë, janë cekta të pambrojtura, zakonisht, zakonisht, e, e, kur shpohet bunare, se kur hapet bunarin, qofti shpum, qofti grëpum, atëre Nuk shkon ma, ma poshë se nivelli një poshë. Si ti vjen ujë, dra ato, se e ka, e ka bo bunarin. është bo me ujë. Po, esenza është aty se nuk shfridzot nivelli par, Do thon, me thonë, me njëherë kontakti parë me ujën, se është ajo logaritet, në shkenës logaritet si ujë si si ujë si përfaqësor, ose grumbullim i ujrave si përfaqësor. E duhet shkot në thëllësimat në alta, ma të thella dhe Organizata Botërorë Shëndecis, si pas standardeve të Organizatës Botërorë Shëndecis, mbi 15 metra thëllësi, bunari ka një, një përqindje shumë të madhe se kjo oj është i i përmbush standardu, se mund të logaritit si ju i pishëm. Dhe edhe atëherë, edhe atëherë, bunari duhet të të mbrohet, njësoj, si kurse edhe liqeni, mbrohet, mështë të ndërpritën kontaminimet sekundare për bunarit, edhe qka shumë, shumë e rëndësishme, kjo uj duhet, kjo uj, në këtë bunar, duhet të dezinfektohet. Dezinfektohet. Një, përshka këtë për uh, afërsis, ose mundësis të ndocëve potencial që ka për rreth, edhe për shkak të sigurisë ujtë. Për fundimisht, minimalisht duhet të dezinfektohet. Mm. Mirë, e, po përshan, me që përmendët uh, disa rastet të tila, për zonat malore, për shambull, nëse... Që të dashta ka... me të seke, dhe unë oh. dashta thon, Nëse rastisht keni pezojmë një shpi, një shpi diko mbjeshkë, ku është tereni të them kushtimisht i virgjë, pa, pa ndotës potencial, pa, pa gjitha këto tjera mundësi tjera të ndotjes, atë e rekomandohet, rekomandohet që aj oj spari, para prakesh nëse do nëmi qëndru një kohë aty, duhe nëmi ditë se qëfar uje është, qëfar cisi e ka, ose ma mirë me thonë qëfar ajdi e ka aj oj, qëfar karakteristike e ka aj oj, qëka lypë, qëka kërkon kjo oj, për trajtim dhe për fundimisht nëse nuk keni mundësi asë të dezinfektimit, hudhje së sasis dezinfektu si të shfarët dë shoftaj, atëre rekomandohet, nëse s'dini asë një informatës kene, rekomandohet para përdorimit të vjohet. Mm -hmm. Dhe ka që, dhe mjaftanë. Mi <laughs> afton, mi afton. Sa përket ndotjes bakterore. Po. Nëse ka ndotje kimike, ka ko koncentrimet, ka ko koncentrime naturalisht, ka ko koncentrime më të nalë pezojme metale, atë rajt nuk, nuk rekomandohet në normal. Mm -hmm. Për këtë arsë ju thash duhet me pas ide se qëfar ujë është. Po, të këthejemi edhe njëherë, dëshirë edhe një qështje saj për këtë uh, me nga sistemi qëndror, oh. që e përmendët, pra nga licenët nga kumuluse që i kemi. Uh, po dëshiroj, për shambull, uh, kjo në basë edhe të këshillat që jemi mm -hmm. duke i përmendur tani, por ket, uh, se përket cilësisë se ujit në përgjisi, jo vetëm tani që, pofler, që filluan për manganin, por në përgjisi gjatë verës, gjatë muajve të verës, në përgjisi bëhet apel që të kjetë kujdes me një uj, uh, jo vetëm që të arruajmë që të mëse oh. e shpenzojmë pa nevojë, por në përgjithësi mund të jetë më i papastër ose jo, por cilat mund të janë faktorë që, që gjatë dimrit, nga çka duhet të kemi kujdes ë uh, kur e shfrytëzojmë ujin. ë uh, në rregull, uh, gjatë muajit ver uh, të verës kryesisht këshillat janë për ë uh, për uh, për uh, për, uh të konsumit, domethënë kujdes ndaj ujit, mos mos harxojmë kot se koti se po sa që kur vinë për sistemeve qëndërore të ujfurnizimit, përshkak se nuk është let me, me trajtu një liter ujë, edhe me fitu një liter ujë, së është punë, punë mund, edhe, edhe financiar, edhe, edhe profesional. E, gjatë sezonës dimnore, gjatë e, ndodhin, ndodhin edhe në gjatë, gjatë sezonës në dimrore, ndrimi temperaturave, ndrimi temperaturave jep mundësi e, jep mundësi të zhvillimit të kontaminimit, ose zhvillimit të kontaminantëve aty më randë, në, në trupin u jorë. Uh, pezojmë, për shambull, gjatë dimnit në, në sisteme qëndrore të i furnizimit, nëse, nëse ndodhë prishjet, që jonë shumë të shpeshta, prishjet në rjetë, atëherë gjatë riparimit e të tëne, mundësia e futjes e kontaminantëve është shumë e madhe. Mm -hmm. Mundësia e futjes e kontaminantëve është shumë e madhe, Fatë në aspektin bakteriologik, në temperatura të ulta, e dini mikroorganizmat nuk mund të zhvillohen në temperatura të ulta, për që ato jemi të koncentrum gjatë verës, të kemi kujdes pak ma shumë, se në temperaturat të në ulta, mikroorganizmat mund të shumohen pak ma shumë, edhe pse ujë nuk e mbrinë temperaturën 20 gradë, se si atër nuk është i pishëm kër i ka 20 gradë. Po, oh. jemi farë në fund të bisedës, të edhe një pytje të fundit, me që fillua me manganin oh. në licenin e badocit, ta dëshirej të përfundoj edhe me një pytje saj për këtë kësaj pra. Përmendet që është fenomen pra nga ndryshimet klimatike oh. dhe fenomen natyror, me gjitha të për shikuesit, për të gjithë të sidomos atat të cilë furnizohen nga këj licen, kur mund të presim që të stabilizohet gjendja, pra kur do të përfundojnë të gjitha këto procese? Ose kur pritet? O, a, nëse nëse flasë si profesioniste që jam, nuk e di. Nuk e o. di se si pas të thonave meteorologikit cilat na i, i konsultojmë gjithë dhe ditë, dhanave meteorologike nuk do të ketë ndrime ndrime temperaturave shumë të më dha edhe këto dy jaf. Mm -hmm. Dhe ditë dy jaf. Po, s'meti, kur gjithë tjetër, veç me lujtë të temin, me lujtë zotin, me në më rashi edhe më bëndrimet. A do më thënë duhet reshjet? Reshjet, ndrimi temperaturave, ujet të temperaturave, mjedisore, të cilat ndikojnë në oksigenimin, uh -huh. në gopëshmërin me oksigen të ujit në lice, edhe në ndrimi temperaturave në lice, që e levishmëria e ujit në lice, në ndihmon të mangani, manganit, dy valjant në katër valjant, edhe kur bohet katër valjant, edhe filtrat e nëllit, nuk vjen në rubinet. Uh -huh. Filtrat, po më dojë, filtrat në fabrik, në trajtiv. Po, uh -huh. jo kuptajë. Jo falem diri shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Të ndërrua që kuës, këtu pa përfundojmë edhe bisedan për sot dhe ne ju...